Stina e verës erdhi, shumë me zore presin, por të tjerë nuk i gëzojnë fare ardhjes së saj. Kështu janë edhe banorët e lagjes 13 në plazh, të cilët me afrimin e sezonit të verës i zë paniku nga problemet e shumta që hasin. Kanali i ujrave të larta i papastruar dhe në të cilin derdhen ujrat e zeza, rrugët e pashtruara, mbeturinat që derdhen kudo, rrezikojnë për hapjen e sëmundjeve të ndryshme për këtë komunitet. Për një shqetësim i madh është mungesa e ujit të pishëm, pikërisht në periudhën kur ai duhet më tepër. Vetëm te plazhe jemi keq vetëm për ujë. Ujë, me ujë pusë jemi. Kështu që po të ketë mundësit, na bjen ujë që edhe ne të jemi të kënaqër. Se po vojë me bidona në duar. A mendoni që ka ardhë koha që të bëjmë pastrime? Jo sot për sot, po para 4 vjetës duhet bërë. Ka që unë zihë, se unë nuk parojë, nuk jam ke palatat në tutje, po ama që është të edhe këtu shkarkohen banjat, të këti palatit, palatit tjetër, të kësaj familje, të tjetërit, të tjetërit. Këtu jelim, ja tu batë kujke, është për mua është turp. Unë sot për sot jam 76 vjeqë. Për mua është turp i më i maftë, të arrejkë shumë. Nuk e di. A mendoni që është burim infekcioni këj kanal ku dërden dhe ujrat e zeza? Shkancer, më jo, bura shumë infekcioni, po shkancer. Cilat janë problemet që përballen ju si banor të lagjes 13? Fillimi me çfarë më thënë, pa pasërti, jo. Uj, s'kemi me thonë dojtën, zvjen, vjen 2 minuta ikën, kanali pësi që shifni vjen, është skandal. Cilat janë vështërsit që hasni më tepër, a mendoni që këj kanal dhe urave të lartë, po, ku derën dhe urat e zeza, është burim infekcionit për ju të gjithë? Këtu është një probleme, këtë dhe kemi pasë të përkoshëm të punë këtu, dhe neve kemi kojtë dhe justicionevet, dhe nga u bejnë pastrim. Në thanë që do të regulojmë këtë punë dhe së në kanë regulojë akoma e në presim në kryetari bashkisë për të punë. Dhe së themi se në kam premtuar dhe më themi se do realizohet. Po me infrastrukturën si jeni me rrugët, si keni? Me tani të tjeshtë shikon vetë, së të është e mërënë, se një diçka që duket, unë themi se me kohën, themi se do regulojnë gjitha gjërat. Po me ujnë e pishëm, keni probleme gjatë sezonit verës? Ka, ujnë e pishëm është problem. Pse me kjo zonë këtu është i papishëm ujtë. Dhe kjo është një diçka që duhet të marrë masa o gjendë për të komitet që ashtu. Po problemat e keni pa dhe vetë, rrath para kalali, ky. E ditës unë kom qënë të qënë që di, edhe plenat një shumë keqë, edhe ne maru më fare me ata plenat, ko shatë era të shi, bon se o vejë. Këta se gjonat gjithas bon me njerë, po rruga një që ke rrugë këtu, edhe ke kanali o shumë keqë. Pas të edhe ato plenat, nuk duhet të rrinë që di në të venë. Po me ujnë e pishëm, keni probleme gjatë stinës së verës? Sa dushka? Ta shti një s'ka fare, ta shti, vetëm nga pusi kemi. Duket se problemet në lagjen 13, një nga më të frekuentuarat gjatë stinës së verës, nuk do të gjenë zgjidhje. Si mund të pretendojmë për zhvillim të turizmit dhe qytetin tonë, kur kushtet më minimale si infrastrukture sistemuar, ujë pishëm, kosha për hedhjen e mbeturinave, mungojnë.